Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kanalin ton. Për personat që nuk më njohin, unë jam Ermiona dhe kjo këtu është Alba. Sot do ju flas për 3 mujoshin e parë pas lindjes, si që i thonë trimestri i 4. Po e lë pak Albën aty poshtë, se mos fillon që janë. Shpjeti mamit. Nëse më ndiqin në Instagram, e dini që kam filmuar njëherë këtë video, por nuk më pëlqeu sepse më duk si kur mungon një disa gjëra më shumë për të thënë dhe vendosa ta ribëj. Për postpartum mund të flasim me orë të tëra, por unë çdo gjë që ju them është nga eksperjenca ime personale, nuk do të thot pse mua më shkoj këshu, që dhe juve gjithashtu do ju shkoj në këtë mënyrë, absolutisht jo, varet nga një person në tjetrin. Kështu që fillojmë. Gjën e parë për të cilën do flas, do jetë për Adrielin dhe Albën. Persona që na ndjekin e din që kam edhe një djalë që sa ka bërë 2 vjeç, kështu që me Albën ata kanë 20 muaj e gjysmë diferencë. Kur unë isha shtatzane, gjithmonë e mbaja Adrielin afër, a i prekte barkun, i thoja që aty është bebi, që ta kuptonte, dhe a i gjithmonë drejtonte të barku, e thoshte bebi, bebi, puste barkun, e përkëdhelte, ka shumë momentet lezeqme, dhe para se t'linte Alba, gjithmonë tregoja video ose foto të bebeve, e thoja kë është bebi, mami ka një bebe të barku, që ta përgatisja për ardhjen e motrës vetë. Pasaj, në momentin që lindi Alba dhe u kthëm në shtëpi, kam vendosur videon se si reagoi Adrieli kur e pa për herë të parë Albën. Linkun do e vendoste për shkrimi poshtë. Ishte shumë i butë dhe i kujdesshëm me Albën dhe që nga i momenti dhe deri tani ashtu vazhdon të jetë, është shumë i kujdesshëm, shumë i butë. E butë gjithmonë, luan me të tani që dhe Alba lëviz dhe shikon dhe qesh, luajnë bashkë, ka është janë momente shumë bukura, ndërsa për xhelozin nuk mendoj se ka, të paktën deri tani jo, sepse e përfshin në çdo gjë që bëjmë. Nëse unë ndroj Albën, pelenën e Albës i them Adrielit ta hedhë ai te koshi plerave, pasi laj Albën, ai më ndihmon të marrim kremrat edhe ja fërkojmë bashkë te barku, kur i bëja ushtrimet Albës për dhimbjet e barkut, bicikletën që ngrija këmbët, Adrieli kapte dorën dhe i ngrinte dorën, sikur po ndihmonte dhe ai për ndonjë gjë, por gjithmonë e kam përfshirë dhe Adrielin dhe ndoshta varet edhe nga fëmia, por ndoshta është dhe kjo që nuk ka patur xhelozi në fillim sepse ka qenë shumë i përfshirë dhe kur i jepja dashuri Albës që e puthja, përqafoja, Adrieli nuk është se kishte problem, thjesht vazhdonte luante me lodrat e veta, por unë nuk riri rahat, shkoja unë vetë të ka i që e puthja për qafoja, thjesht që mos të ndihet i veçuar. Gjëja parë që Adrieli bën kur zgjohet nga gjumi është të shkoj të Alba, e puth, e do shumë, vërtet e do shumë, dhe dashurin që shpre për Albën dhe për ne nuk e shpre. Do më thënë, që ose më të Madrid do më japësh një puthje, Adrieli ndë një jam thot jo, se nuk do. Ndërsa Albën thjesht i shkon dhe e puth direkt të faqja, shumë i dashur me të. Kështu që për gjithë ata që pyesin në qose ka gjelozi nga Adrieli me Albën, jo, nuk ka. Ndoshta mund tjetë më vonë kur Alba të rritet më shumë, por për momentin këto muaj nuk ka pas. Tani të flasim për Albën. Një bebe i sapo lindur ka ato sikletet e veta në lidhje me barkun, kolikat. Është diçka që e kalon të gjithë bebet, disa më pak, disa më shumë, varet, dhe është diçka që zgjat 3-4 muaj. Qa janë kolikat? Kolikat janë dhimbjet e barkut të një foshnje, dhe për këtë gjë i bën masazhe. Këtë e kam treguar edhe te një vlog. Alba shtrirë dhe unë thjesht e fërkoj te barku në mënyrë që ta qetësoj. E para, e dyta i bëj bicikletën. Do të thonë janë grekamën 1 2 1 2 1 2 kështu gjatë gjithë kohës që i bë bicikletën, ose thjesht janë gre, janë të dyja këmbët, janë gre sipër, ja ullë, janë gre sipër, në mënyrë që të lirohet nga gazrat. Diçka që i qetson dhimbjet janë banjat, kështu që kur e shifja që Alba ishte pak green day, edhe nuk e qetsonin masazhet, atëherë e fusja në banjë, me ujë të ngrohtë, të barku dhe e qetsonte direkt. Është edhe kjo që e mban në këtë mënyrë
bebushin, album, kështu e kam bajtur shumicën e kohës kur ka qenë më e vogël, e qetësonte më njëherë sa e mbaja kështu ose kështu e qetësonte. Diçka tjetër që mund ta qetësoj, kjo është më shumë për nënat që japin gjil, është të konsumoni finok. Ose çaj finoku, ose ta bëni në sallatë, e kam vendosur edhe se si e ha finoku në sallatë tek çfarë ha në një javë. Linkun do e vëja vendos poshtë, ose do një të shikoni. Por duke konsumuar unë finok, kalon të qumshti gjirit dhe shton sasin e qumshtit, në rrath të parë, dhe në rrath të dytë qetëson, edhe dhimbje të bakut të bebit. Dhe përveç këtyre dhe e mbaja album shumë mbështjel në basme, me shalë, sepse është një pozicion që kur është pak si drejt dhe jo shtrirë e qetëson, kështu që e mbaja mbështjellë, nëse qante, nëse nuk ndjej mirë, direkt mbështjellja dhe qetësohet. Vetë durim, Alba nuk ka pas shumë dhimbje, sa që të qante me të madhe, thjesht disa momente që ngrindej, nuk e ka pas për ditë. Gjithashtu ju këshilloj të flisni dhe me doktorin tuaj për ndonjë qetësues, për dhimbjet e barkut të bebit që mund t'ju a këshjelloj dhe t'a merrni. Unë jetoj në Belgjikë edhe këtu për dhimbjet e barkut, siç më tha pediatra, diçka që e këshillojnë shumë të nënat është mamakoli. Më duket, duhet ta shikoj edhe një herë se kam atje, por më duket se është mamakoli. Nëse dini veu diçka më shumë për qetësimin e kolikave, mund ta vendosni në koment për nënat e tjera. Të kalojmë te pjesa e gjumit. Si Adrieli dhe Alba nuk kanë pas shumë problemin e gjumit. Do më thënë, muajt e parë dhe Adrieli ishte një fëmijë që flinte, nuk ishte shumë problem nga kjo anë që të mos flinte dhe të qante, jo. Në qofse me keni ndjeku që atëherë ka pas dhe një moment që unë e mbështilja Adrieli, sepse është ajo refleksi duarve që trambej dhe qante me të madhe, që që unë e mbështjeli Adrielin dhe ndjej më i sigurt dhe flinte më qetë. Dhe me Albën, gjatë shtatzanis kisha marë atë që mbështjeli kam këtu bile sprit. Ja, këta. Që mbështjel bebin brënda. Është një ndryshim midis të mbështjelësh fëmin dhe ta lidhësh. Shumë ndryshe, ta lidhësh që në mënyrë që mos lëvizi fare tri drejt këshu nuk është mirë. Ndërsa ta mbështjelësh, e kam thënë dhe gjatë shtatzanis, është për t'i krijuar atë ambientin si kur është akoma brenda në bark dhe nuk ka shumë hapsirë që të trambet, ndjet më i sigurt. Dhe me Albën e kam përdorur gjatë ditës, jo natën, dhe kjo e qetësonte dhe flinte më e qetë, por Albën e përdori më pak se Adrieli. Adrieli e përdori deri 3 muajshe gjysëm, ndërsa Alba deri 2 muajshe e pak. Tani unë do ju flas edhe për diçka për të cilën kam qenë kënaqur dhe mendoj se ja vlen për nënat e tjera. Janë paketat e gjumit. Realisht ja vlen. Keni dy faqe që po bëjnë një punë të shkëlqyer, është Këshillat e Ornelës dhe Bota e Gruas. Ka shkrime, ka video për t'u përgatitur për këtë fazën e gjumit, video me psikologe, baby blues për depresion që do kaloni postpartum dhe shumë gjëra tjera. Do ju mësojnë edhe për mbështjelljen, do ju mësojnë për si të vendosni biberonin gënjeshtar, teknika të ndryshme. Unë i kam parë të dy paketat dhe nuk paguhem për të folur për këtë gjë, thjesht unë do atë flasë, sepse realisht mendoj se mund të ndihmoj shumë nëna, siç më ka ndihmuar dhe mua. Shumë informacione që një nën ka nevojë t'i di, do kisha dashur t'i dija këto gjëra që ku linda Adrielin. Kështu që të dyja paketat janë shumë të mira. Këshillat e Ornelës është posaçërisht për gjumin, ndërsa Bota e Gruas ka edhe brenda paketës gjumit edhe të gjithënjes. Që do ju flasi se si të mos bëni ato gabimet e gjithënjes, sepse nuk i di në fillim. Unë, kur linda Adrielin, kisha shumë pak e informuar për gjithënjen. Do keni a shumë informacion edhe për gjithënjen që mendoj se a vlen, sepse në fillim nuk i di gjërat, edhe thjesht mendon se nuk e mjaftushëm qumësh, se bebi nuk ngopet nga jo që kërkon shpesh, etje. Unë do ju lë gjitha faqet ku mund t'i kontaktoni, si një Instagram, faqen e tyre, e-mailin, dhe ja vlen. Qoftë për ju, qoftë për një shoqe, një familjare që është shtatzane, ja vlen. Nuk keni nevojë të blini të dyja paketat, mund t'i shikoni të sitet e tyre. Thjesht, si që thash, Bota e Gruas ka dhe të përfshirë
gjithënjën të paketasa. Tani ka të ushqimi. Alba nuk është me formula, Alba është me gji. Me Adrielin i dhash gji Adriel deri 13 muajsh e gjysëm. Ndërpera sepse isha shtatzane me Albën, jo sepse isha shtatzane, por sepse isha shumë e lodhur. Isha i fillimi shtatzanis, isha shumë e lodhur. Adriel që kërkon të shpesh për të gjithë dhe zgjohe një herë natën dhe isha shumë e thash, ok, duhet të ndaloj sepse duhet marrë fuqit para se të lindi kjo bebusha tjetër. Kështu që e ndërpreha më shumë nga lodhja. Me Albën ka shkuar më mirë se me Adrielin, në qoftë se nuk e keni parë videon tim me përgjithënien, eksperiencën time, do ju lë linkun gjithashtu te përshkrimi. Por me Adrielin kam pas probleme në fillim, gjak, shumë dhimbje, mastitin, temperaturë ishte aq shumë dhimbje sa që në një moment mendova ta lija fare gjithënien edhe thjesht ta kaloja formula sepse ishte shumë shumë e dhimbshme. Dhe sa herë që Adriel duhet të pinte, merja pak frikë, sepse më dhimte shumë. Por gjithsesi, kam bërë një video kasile për këtë gjë. Dërsa me Albën, ka shkuar mirë, nuk kam pas ato dhimbjet, nuk kam pas mastit, nuk kam pas qarje, gjak, asgjë. Ka shkuar shumë mirë që në fillim, për fat të mirë. Kështu që nuk më desh të përdorja kokat e silikonit. Diçka që kam pas shumë bezi kur jepja gji Adrielit, sepse i dhash për shumë muaj me koka silikoni. Dhe kisha shumë bezin. Ndërsa këtë herë, jo. Nga kjo anë ka shkuar mirë. Alba pinte shpesh, edhe merrte mirë pesh, muajin e parë. Dhe kur bëri një muajshe, filloi mos të merrte më pesh mjaftueshëm. Ishte në rënje. Dhe tani unë se kuptoja nga ku ishte problemi, sepse unë teknikisht i kisha dhënë një herë gji Adrielit, kështu që e dija që kisha qumësh. Albën e vendosja shpesh në gjinë, në qofë se shifja që kalon të një orë gjysën, dy orë e vendosja prapë. Natën, Alba flinte, po mos të zgjohë, Alba flinte gjithë natën. Kështu që unë e merja Albën, ashtu si që ishte në gjumë, edhe i jepja për të pirë, ajo pinte pak në gjumë, por prapë nuk po merrte mjaftu shumë pesh. Edhe unë nuk po e dija ku ishte problemi në fillim. Dhe aty pasë fillova të mendoja që me Adrielin unë pas lindjes nuk fillova dieta, asgjë, thjesht po shijoja jetën time me djalin, i ipja për të pirë, edhe haja kur më haj, edhe çdo gjë ishte mirë. Ndërsa pas lindjes me Albën fillova dietë. Direkt. Pasi bëj një muajshe, nga ajo që unë ndikova nga 2-3 komente në YouTube, imaginoni nga person që asë nuk i njihje, pse nuk po mban dietë, duhet dopsohesh, i shëndoshur, që unë sa po kisha lindur Albën. Dhe nga ato komentet të njerëzve, unë ndikova dhe fillova të mbaja dietë, mos të haja mjaftueshëm. Por gjëja është që kur jep gji, duhet hash kalori mjaftueshëm. Një femër normale mund të hajë deri 1800 kalori. Në qoftë se e gjithë duhet hash midis 2300, 2400, diçka tjil kalori. Unë nuk haja as 1800, as 2300, por haja 1600, 1500. Do më thanë në deficit. Gjë që ndikoj të qumshti im dhe gjë që ndikoj tek pesha e Albës. Jam penduar shumë që lexova ato komente dhe që u avura veshin. Kam qarë, kam menduar që nuk jam një nën e mirë sepse kalova veten time para vajzës që njerëzit mos të më gjykonin, por unë e kapa në kohë. Kur pash që po ndikonte te vajza ime, thash, çu duhet atyre se kur unë do mbaj dietë, se kur unë do bje nga kilet, nuk ke pse të fillosh me dieta direkte mbas lindjes. Mund ta bëni çfarë doni. Në qoftë se nuk e asnjë gjë të mirë për të thënë, më mirë mos fol. Unë nuk po dal këtu për pamjen time. Unë po dal këtu për të treguar jetën time si nën, për të reguar për ditëshmërin time, momentet e bukra me familjen time, që ti kem dhe kujtim, nuk po dalë si modele. Nga i moment, më interesoj ma farë mendimi të tjerë, sepse kam vajzën time dhe shikoj vajzën time dhe vetëm ajo ka rëndësi. Nga momenti që kam filluar të haj më mirë,
Alba ka filluar të marri pesh mjaftueshëm. A zemër? Kështu që një bebe i lumtur, një nën e lumtur. E ka qishte para Albën, kolika, gjumin edhe ushqyerjen me gji. Edhe nëna kalon shumë gjëra pas lindjes, nuk di si ta them sakt në shqip. Pas lindjes hormonet bien në mënyrë drastike, me një herë. Kjo gjë ndikon te flokët, fillon të humbasësh flokët. Pas lindjes, kur Alba ishte 2 muaj, fillova të humbja komplet pjesën këtu. Humbet flok, të gjitha e kalojnë. Disa humbin më pak, disa më shumë, është normale. Do bien edhe do rriten prap. Përveç se flokëve, ke edhe baby blues, depresionin postpartum, që disa e kalojnë ndoshta më lehtë, disa e kalojnë shumë keq. Nuk e mbaj mend sa kohë më zgjati. Mua më duke si kur e lija gjithmonë na dririn pas dore dhe ndihesha një nën jo e mirë. Dhe pse gjatë gjithë kohës isha me Adrielin dhe luaja me të, se di, isha i mendimi që nuk po bëj mjaftueshëm. Mendimi që fëmijët e mi meritojnë më të mirën edhe unë nuk e di a jam më e mira për ta. Ishin këto mendime që a jam një nën e mirë? Apo i bëj gjatë si duhen? Ky ishte mendimi i parë. Me shazajnë e parë nuk kam pas shumë ndryshime me trupin, përveç se kisha marrë disa kile, por kaqë. Me shazin e dytë, me Albën, aty ishte ai shoku, sepse në fund fare të shtazanis fillova të kisha pak stria, por pasi linda aty më shfaqën. Puf, dolën strijat. Unë se kisha përjetuar me shazin e parë, dhe pse me shazin e parë nuk kujdesesha shumë për barkun, të dyja me vajra, me kremra, jo. Me këtë shazin kujdesa më shumë, pia shumë ujë, i lua barkun çdo ditë me vajra edhe prap pasi linda dolën strijat. Gjë që kur nuk e kalon vet nuk e kupton dot atë tjetrin që pse i ka kaq problem strijat e kështu. Unë në fillim kur kalova shtezajnë e parë dhe nëna më thoshin atë kanë dalë stria sepse unë kam dhe nuk ndje mirë dhe përpiqesha ti ngushëlloja dhe ti këshëlloja po pa e kuptuar realisht se çfarë ndjenin ato deri sa e kalova vetë. Por nuk do e ktheja kohën mbas, jam shumë e lumtur që kam dy fëmijë të mi dhe do dhe ja vlen do e bëja çdo gjë nga fillimi për fëmijët e mi. Tani me kalimin e muajve, e dua veten time, e dua trupin tim, sepse më ka dhënë dy fëmijët e mi, dhe thjesht do kohë, pasaj normalisht gati çdo ditë qaja, nuk qaj para fëmijëve, por kur isha vetëm, ose në darke, qaja, nga lodhja, kur ndjesha shumë e lodhur, dhe nuk dija çfarë të bëhem për para, thjesht qaja. Kam pas Ridin afër që më ka folur shumë, më dëgjonte, bisedonim, realisht më ka bërë mirë. Më ka bërë mirë që të dalë me fëmijë shëtitje, keni parë në vlog që gati gjithmonë kur na shihni në vlog dalim shëtitje, sepse më bën mirë të jem në ajër të pastër dhe mos trip mbyllur duke menduar 100.000 gjëra dhe paset mërzitem. Nëse nuk ndjeni mirë dhe ka javë muaj të tërë që jeni në këtë gjendje, ju lutem merrni ndihmën e duhur, flisni me psikolog, do ju bëj shumë mirë. Dhe kështu shkuan këto 3 muaj, përveç ju fola pak për depresionin, për gjëra që normalisht nuk flet shumë, është thjesht një pjesë e vogël. Gjithë pjesa tjetër ka qenë lumturi, dashuri, jam shumë e lumtur që i kam. Ndjem shumë e plotësuar dhe ata janë arsyeja pse unë jetoj. I dua shumë. Ne nuk dua çaj, jo tani po. I dua shumë, do të marr krah, do çaj. Ose bëjmë. Momentet e bukura e keni parë dhe ju në vlog, që si kalon me fëmijë, tani që Alba flet, kur qesh, janë moment kur të busjesh fëmija, ose kur Adrieli vjen më përqafon tani, i haro gjitha gjatë e tjera. Vetëm ai qast është, i haro në gjitha. Momenti më i bukur. Dhe ka që ishte për sot, unë këtu dhe më fill video, ju falenderoj që na patë, mos harën të bëni like dhe subscribe, nëse bashku të fshemi në video në radhës.
Deri atëherë, kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paçi!